Krahasbanesa individuale e Bashkia e Tiranës vjen rindërtimin e shkollave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit në zonat rurale. Kryebashkiaku Erion Velia, i shoqëruar dhe nga përfaqësues të ambasadës çeke në Tiranë, inspektuan punimet për rehabilitimin e shkollës 9-vjeçare në Lalm, e cila do të jetë një ndërtesë e madhe që plotëson të gjitha kushtet për nxënësit, me hapësirë të dedikuar edhe për parashkollorin. Është një zonë shumë afër Tiranës, në Via Erore ndoshta 2 kilometra, 3 kilometra nga kombinati. Nuk është fundi botës. Megjithatë ndihesh sikur është fundi botës kur shikon një shkollë që edhe përpara tërmetit ishte amortizuar, ishte lënë pastore, po degradonte, mbu shumë lagështirë dhe sigurisht pa kapacitetet e nevojshme për sa shtrit zona, edhe me të tjerë që kanë ardhur nga zona më thella të vendit. Falenderoj gjithë ata që janë bërë pjesë e kësaj nisme, po mbi të gjitha kolegët tanë çek. Kemi qenë bashkë për këndet e lodrave, kemi qenë bashkë për të mbjellë pemë, kemi qenë bashkë në ditët e tërmetit kur erdhën specialistët nga Praga për të na ndihmuar me gjithë operacion, edhe jemi sot bashkë tek sa ringrihemi. Ai u bëri apel prindërve që të regjistrojnë fëmijët e tyre në shkollat më të afërta, ku cilësia si në mjedise ashtu dhe mësimdhënia është e njëjtë. Ajo që ne na ndodh tipikisht është që fëmijët transferohen me furgona në shkollat e Tiranës, jo vetëm sepse është ajo mania që në Tiranë shkollat janë më të mira në Tiranë në qytet, por edhe sepse kushtet këtu kanë qenë skandaloze. Në momentin që rregullohen kushtet dhe në momentin që portali sjell mësuesit më të mirë, nuk ka asnjë arsye pse fëmijët harxojnë kaq shumë kohë nëpër furgona lart e poshtë. Ashtu si ne ndaluam gjithë atë hemorragji nga kombinati që shkonte ke 21-shi me shkollën e Rebeti Muço, atë parim do ndjekim edhe në shkollën e Lalmit, ku një shkollë dinjitoze këtu, që shkon nga 170 në 200 nxënës, ku futet parashkollori, ku ka ambiente për lojra, ku ka ambiente sportive, ku bën nyjet higjienosanitare nga e para,